Të gjithë kësaj kohe, nën presionin për të mos folur asgjë, kur po thuaj se të gjithë flisnin për mua, jam frikur te i masë të triumfit të hallit brenda meje, si çdo të thonë tjerët kur flas. Pavarësisht forcës time të zakonit për të thënë gjithnjë atë që mendoj. Si do qoftë, fjalët për mua tashmë kanë shkuar për te i meje, qoftë për mirë apo për të keq. Mbetëm shpres plot që kujt i kam bërritur në vesh fjalëa keqe për mua, të mos jemi dukur edhe aq i keq në paraqitjen time të parë, e nuk thonë më këtë në Tiranë, më mirë syri se nami, shpresoj se unë do të bëhe më i mirë ndërkohë, dhe gjithashtu, uroj që kushdo që ka thënë fjalë të mirë për mua këto ditë dhe nuk e ka humbur besimin në mua për asnjë çast, kryeministri i Republikës Shqipërisë në veçanti, mos jeti zhgënjur nga paraqitja ime e parë dhe unë ju premtoj se do të jeni gjithnjë më i kënaqur me punën time në vijim. Mjeshtri Vyer i shkronjave shqipe, poeti shqiptar nga qyteti Gjakovës, mes tjerave, në përmes një figure të rrallë letrare, ka përthen diçka thelbësore nga urtësia e përbotshme. Koha, thot Podrimja, shpesh herë ecën mbi shpinën e breshkës. Dhe po, gjatë këtyre ditëve, koha ka ecën nga dalë. Por, koha është shpesh herë më këkëfort se sa nga dalë. Thënë kjo, unë do t'i shtyj me atë sa mundem të gjithë kufit e qenjes time për të bërë kohën dëshmitare, sepse kanë qenë këtu pranë jush për të punuar me mendje dhe zemër, shërbej me ndjenjën më të thellta dhe dashurisë dhe qëndroj me dinjitet në lartësinë e besimit të çdo njeriu që i ka dhënë votën kësaj shumice qeverise. Përderisa unë sot fola teje sipërfaqësisht për punët që po vijnë dhe sfidat që na presin, mbetem me shpresë se punët që do të bëjmë do të flasin përmbajtësisht për mua dhe skuadrën e mirë stërvitur të Ministrisë për Evropën dhe punët e jashtme. Ju falenderoj shumë.